Opozita ka akuzuar mazhurancën se po tenton të manipulojë zgjedhjet e 21 qershorit. Kreu i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka akuzoi kryeministri Rama dhe kreun e kuvendit Ilir Meta se kanë urdhëruar drejtorët e administratës që të mbikëqyrin të gjitha kutitë e votimit nga frika e revoltës popullore. Ai ka bërë apel prokurorisë së përgjithshme dhe institucioneve ndërkombëtare të hetojnë këtë rast. Sipas tij, vjedhja dhe manipulimi i votës është një krim dhe shkel parimet themelore të demokracisë. Gjatë një takimi me strukturat Partisë Socialiste dhe drejtues të administratës shtetërore, urdhëron qartazi angazhimin e drejtorëve të administratës në marrjen e votave për kandidatët e majorancës parlamentare. Duket qartazi se Rama dhe Meta, edhe këtë herë, më shumë se çdo herë tjetër, të bindur se do të përballen me revoltën e shqiptarëve në kutitë e votimit, me dëshpërim po përpiqen të manipulojnë zgjedhjet. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë të hetojë menjëherë mbi këtë skandal. I bën thirrje OSBE-s dhe Odirit të marrin menjëherë në shqyrtim dhe të marrin masa për të analizuar këtë skandal me shkeljen e ligjit dhe të kodit zgjedhor. Lidhur me këtë deklarat, ka reaguar edhe zyra e shtypit e Partisë Socialiste e cila e ka cilësuar Palokën një shpifës profesionist. Edi Paloka e ka detyrë partije të shpifi dhe të shaj. Këtë ai e ka pranuar edhe vetë për para gjukatës ku është i akuzuar për shpifje ndaj kryeministrit. Madi Edi Paloka u ka pohuar gjukatësve se shpifja është e drejtë e njëriut, kur njëriu merret me politikë, thuhet në njoftimin e Partisë Socialiste. Mëtej theksohet se iku koha kur drejtorët e administratës dhe fëmijët e shkollave merreshin me politikë dhe dilnin në miting sa herë i thëriste partia.